nuk ka fare rëndësi emri që kam pas, mundë me thonë që ka qenë emër turko-arab, e kam përkthyer një emër tamam shqip, qysh i shkon një figure si unë. Kanë qenë 4 motra, para me, unë kam qenë motra e 5, edhe qysh nuk ju ka interesu shqiptarve aq, o gjë e ma kalon e emri, do me thonë e 5 është, kulumri i leja se së shmë rëndësi, se kam pri djallë. Zanë Mali, emër dhe mbi emër që shkon, e ke ndruar apo jo? Si e kishe? Si e ke pas? Kam harru. Nuk e përmend fare? Kam harru se kam pas, pse përveç faktin se kam ndru, nuk ka fare rëndësi emri që kam pas, mund dhe me thonë që ka qenë emër turko-arab, e kam përkthyer një emër tamam shqip, qysh i shkon një figure si unë, sepse zakonisht zanat e malit sillin lajmet e mira, të bukura. Kushta le emrin turko-arab? Gjyshi. Pse? Pse se lan një shqiptar? Ha? Pse se lan një emër shqiptare? Po e kam tregu në emisione tjera historinë e emrit, nuk do flesja për këtë histori sot, mirë po të gjithë fëmijët e tjerë kanë emra shqip. Unë dhe ti po takohemi për herë të parë, zanë. Nuk është me rëndësi. Varësisht se çka bën ti në media tjera, këtu jenë rreth rrotull. Po ti the, kam hulumtu marët për ty. Po dua vetë pres. Në gjatë hulumtim, me siguri e ke pa dhatë. Unë e bazohem mbi kurreshtjen. Nëse kam kurreshtje të kuptoj se pse ndrove emrin, duhet të pyes. Dëgjoj, kemi qenë 4, kanë qenë 4 motra, para me, unë kam qenë motra e 5, edhe qysh nuk ju ka interesu shqiptarve aq, o gjë e ma kalon e emrin, do me thonë e 5 është, kulumri i leja se së shmë rëndësi, se kam prit djallë. Kam prit djallë? Po. Bili, motivi e emrit me cilin ma kalon ka qenë pikresh për me prit djallë, po nuk kam prit. Është prap një motër pas me, flamurja, dhe pasaj është dhau. Dhe ju vendosë të keni Zanë Mali. Po. Kështu tha ndihesh. Kështu ndihem shqiptare. Një Zanë Mali. Asë më pak, asë më shumë. Po, kam një duhe dhe për figurën, është interesant që shpesher me e kanë përdor këtë figurë artistet, kur ka morë pjesë në për takime letrare, bile kam qenë mi disë emnit Teuta, Fërdita dhe Zana. Po, me vendosë atë ndrojtë të dyja, të tërë emri Zanë Mali më përshtatej mësë shumë ti. Të rasin endë njerëzit që të njohin me emrin e vjetër? Nga njëherë në të rasin, po në moment të stepën, se i shikoj me një shikim shumë ashpër, edhe automatikisht e zëvendësojnë me emrin që kam. Pra, ke një shikim të ashpër kur të rasin e emrin e vjetër, a? Po të i shikoj një armishësore, pra ndaj e shojnë që diçka nuk është në regull. Kështu dhëmë për ndjejnë do njëherë këtë shikimin të ndë që pak, kur po të pësë do njëherë? Nuk e di. Po friksohëm. Pse? Nuk e di. Po dhe mendoj që arma maj madhe që muj me përdona erë shikimi. Vetëm shikimi. Dhe me thonë, kam thonë vetë kështu si zanë, nëse nuk e bëj një mashkull për vete me shikim, si thamë vete zanë. A kjarit të bësh? Po.